Si ku që se e ka mbajtur vetëm pak minuta më parë një mbledhje, kur saktuar dhe renditja e kandidatëve në fletën e votimit për zgjedhjet në Himar. Emri parë në fletën e votimit, pra që do të mbajë numri 1, do të jetë Vangjel Tavo, dhe i dytë i renditur do të jetë Petro Gjikuria. Pra, Vangjel Tavo numri 1, Petro Gjikuria numrin 2, pra është miratuar dhe fleta e votimit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për zgjedhjet e parakoshme bashkiake në Bashkinë e Himarës që mbahen në datën 4 gusht. Vangjel Tavo numri 1, Petro Gjikuria numri 2. Okay.